fillimin e kom nis diku si fotograf në Gjakov para I ka gati 25 vjet që kom fillu. Mas lutës kom fillu me punu si drejtori fotografis në përplot filma të shkurt, videoklipe, televizione dhe punë të ndryshme. Kështu që mas të e kom boni pauzë të fotografis, dhe si fotografë foli, mas të e kom kalu drejtori fotografis, e cila I bjen që jë marrë me video. Mas të jem shku në Amerikë në 2003, kur jem shku në Amerikë, jem taku me Fadil Berishën, edhe aty e kom fillu dhe ma nuk jem nalë kur, aty a I ma ka dhonë, jo ma ka dhonë, po I kom pa qëfar, me qëfar pasioni fotografoj ke ajë, dhe më thonë, një personit cili kur filloj ke me fotografu, u hupke, nuk ish aty, dhe më thonë.